Arsimi, formimi dhe punësimi janë fokusi i ekspozitit që tërhoqi vëmendjen e Edi Ramës. Kryeministri pohoi se ka një trend në rritje për sa i përket interesit për arsimin profesional dhe shprehu bindjen se kjo do të thellohet. Jemi të bindur që trendi që ka filluar të kthehet në mënyrë mjaft inkurajuese këtë vit me një rritje të madhe të interesit për shkollat e arsimit profesional do të thellohet. Do të fuqizojmë shumë infrastrukturën e arsimit profesional, po gjithmonë duke parë të lidhur me tregun dhe me kompanitë. 50-60% kohë në shkollë, 50-40% kohë në ndrumarje gjatë javës, përndryshe është iluzion që kemi profesionistë, sepse praktikisht s'kemi asgjë siç ka mbetë një boshllok shumë i madh në gjithë këtë periudhë. Një ditë para vizitës së Ramës në këtë panajir, deputeti socialist Ben Blushi shprehu një seri kritikash për sa i përket çështjeve të arsimit. Sipas Blushit, mësuesit janë kthyer në kope elektorale ndërsa arsimi profesional ka dështuar, por kryeministri nuk preferoi të komentojë këto kritika, duke këshilluar dhe ministrin e arsimit Lindita Nikolla të bëjë të njëjtën gjë. Si shikoni kritikat e zotit Blushi për arsimin? Ndërkohë që ne kemi edhe një mundësi të madhe që të integrojmë portalin i Albania që ka filluar, portali i madh shtetëror që ka filluar të funksionoj. Ben Blushi deklaroi nga foltorja parlamentit se Ministria e Arsimit ka tradhtuar shkollat, duke pranuar që të kalonte në varësitë e Ministrisë së Mirëqenies Sociale pjesën e arsimit profesional. Indirekt, Rama i dha një përgjigje gjatë xhiros si bëri me stendave. I ka dhënë shumë aksese edhe për marrëdhëniet me tregun e punës. Ju ka ardhur për shtat. Absolutisht shumë mirë. Kalimit e Ministria e Mirëqenies. Patjetër se jemi shumë afër problemeve që ka tregu punës edhe zgjedhjeve. Me këto profile, realisht, edhe prindet janë shumë kënaqur dhe punësimi është 100% e garantuar. Sa në zonës keni? Aktualisht janë diku ke 80 e sa 90 student, që aktualisht edhe pa u diplomuar akoma janë të punësuar. Edhe 15% e tyre kanë shkollë të dytë, pas juridikut, ose pas ekonomikut, ose pas një profilit tjetër.